Në fillim thot ditët ishin të palosura të grumbulluara mbi njëra tjetrën. Pa i ndo dhe pa i llogarit ne fare. Pastaj i vendosëm në kalendarin virtual që t'i kujtojmë më lehtë ato ditët dhe çfarë ka ndodhur në to. Për rjedhuj lindën javët, muajit, vitet, dekadat, shekujt e kështu me radhë. Me kalimin e kohës, filluam të besojmë se ndryshimi i kalendarit mund të ndryshojë edhe ditët. E, tash këtu du të mi avnu menën. Do më thonë, me kalimin e kohës, filluam të besojmë se ndryshimi i kalendarit mund të ndryshojë ditë. Gabim kështu me besu. Ndryshimi i kalendarit nuk i ndryshon ditët, ato jesin njëjtë. Kështu që supozuam se dalja nga një vetë në tjetërin mund të nasjell diçka ndryshe. Si kur të ishte problemi kalendar dhe jo në atë që është grumbulluar gjatë gjithë tyre viteve. Nuk ka problemi kalendar, o problemi që ke punu ti, që ke pregadit ti. Nëse ti nuk janis 20 vjetë me luftu fukarallakun, ti normal që fukarallaku ka me të përcil, sa e nuk ndryshuat varfnia për një ditë. Këto janë ditë të Zotit që palohën njëra me tjetërën. Letë shpresojmë që do t'jenë gjithësësi ma mirë. Po, na po shpresojnë a me konë ditë matë mira, por leta dim gjithashtu, leta dim, leta jemi të vedishëm, se keqja nuk përfundon kur me ndryshimin e numrit shifror. E keqja është e keqje, ai që ka bu keq, ai që vazhdon me bu keq, nuk ndryshon ai pse ndryshohet kalendari. Sa do 2021, nesër 2022, edhe nesër mos po ndryshon ai. Nuk ndryshojnë gjonat pse ndryshon kalendari. S'ndryshojnë, është krejt njëjtë jeta. E keqja nuk përfundon me ndryshimin e numrit shifror. Pra, të jemi realist. Nuk në ndodhë diçka e veçantë në ndryshimin e kalendarit. Pej 2001 dhe 2022, është e njëjta. S'ka me ndonë ai mrekullia, s'ka me ndonë ai gjoja jashtë zakonshme, ka me vazhdu jeta me qëto sfida që i kemi pas 2021. Aje që mund të ndodh, kur i shuhim kalendaret e mahershëm, edhe kalendaret që po vijnë të ardhmen, sinjalet edhe shenjat në thoj neve, ma shumë pun e ma pak mu daldis. Ma shumë angazhim, ma shumë seriozitet, se daldisje. Sepse konga nuk përna u knuhet mirë. Qëto dina sigurt. E dina sigurt? Qka dim sigurt? Që sinjalet edhe simptomat në thojnë, ma shumë pun, ma shumë seriozitet, ma pak daldisje, ma pak fishek zjarë, ma pak tranalashe, sepse nuk përna u knuhet konga mirë. Para do vjetë, më pas boni postim për këto zbukurimin e qytetet. Përveç që është e kushtushme kjo, me i zbukuru qytetet, ju ka hije Gjermanve Berlinin, që është Berlin, e Zvesranve me Bernin, që është Bern, po ato qytetet tona njëherë do të me hikë bërlogun e do të do qenë që përna ha nullëve, me i largue, na do të mi kry do punë njëherë para brellit, para ndryqimit, që ato janë ma më rëndësi, sepse a i bredhi nuk e ndryshon jetën e njerëzve. Zbukurimi, do më thonë, nuk e ndryshon jetën e njerëzve, e ndryshon rryma, pastërtia, largimi i qenve e ndacak, që a e regulon jetën. Qësh do të me pani musliman të fundin e vitit? E para punës, ne si musliman, sonte, edhe një individualisht, edhe si familje, du të mu ullë edhe me pase ka shkaloj një vetë, edhe me fillu një farë diskutimi, këta e bojnë për televizioni, i kini po në televizioni këta, e ka një farë emisioni retrospektiv, që ka ndo 2021-ën. Nxarjet matë mloja, ndodhit matë mloja, i thujnë shpejt, 5-6 minuta, i përmenin krejt nxarjet, ajo, menej që është shumë qasje korekte, na u kishë dashtë, në ashtë ta edhe nivelin familjar me bo. Mull pak me familje, me këqyr, 2021-ta, cilat janë vendimet që i këna marë, kryesore, kush pej neve, për shambull, a kem lexu na i liber, ku shkollimi fëmive, dhe më thonë, a ka avancim, shkollim,
qysh është gjendja ekonomike, so janë kont hyrat, so janë kont dalnat. Na du të mu ull me pa 2021 kuptimin e veprimtaris, angazhimit, punës, so u kon kë vit produktiv për neve, edhe si këmbë, edhe si familje, edhe si individ. Një retrospektiv, një këthim mrapa me pa gjithë veprimtarin tonë. Sepse ditët që i ka folë Zoti për ne, madhështia ty në është që a kembona në tu. Një ditë, dalojmë për i ditës tjetër, jo në kuptimin e orëve, minutave, sekundave, në kuptimin e veprave. Një ditë mund me qenë shumë madhështore, për shkak të veprave që ka ndodhë në atë ditë. 17 shkurti është një ditë e jashtëzakonshme, sepse në atë ditë u shpallë pavarësia e shtetit tonë. Do më thonë është e jashtëzakonshme, sepse aty ka ndodhë një ditë. Jo se 17 shkurti është në e farë dite ndryshe, kuptimin e orëve, minutave, sekundave, është si çdo ditë tjetër. Kuptimin e ndodhive, e ngjarjeve, atë ditë ka ndodhë një akt, një vendim i jashtëzakonshëm për neve si këmbë. Allahu i madhnushëm në thot në Kur'an, në kujton një detaj të rëndësishëm, jau me të gjidu kullu nefsin, me amelet min khairin muhdara, që kjo 2021-ta u shku në arkiv, ose në arkiv, u shku, u hin në folder, edhe u shku. Allahu ka thonë i madhrushëm Kur'anin fisnik, ditën kur do të rinjalleni, e juve do t'ju shpaloset, do t'ju vënohet për para, komplet veprat e juja të mira që i gjeni bo. Wa ma amilet min su'in, të waddu lew enne bejneha wa bejnehu emeden ba'ida. E sa i përket këqijave, kishit pas dëshira dit me konë sa ma larë këtyne, po ato jo në realiteti i ju. Pse na kujton zoti, që një dit keme dalë para zotit, edhe Zoti kam ne shpalos neve këtë kalendarin. Dhe më thonë, qështu është jeta, kam ne shfaq Zoti gjithë veprimtarin tonë, edhe kemi pa në kalendar. 22 filan viti që ke bo, 23, 24, 25, këtë kalendari. Zoti po thotë, kur e sheh robim të mirë, veprin e mirë, ka qeh me ofru. Kur e sheh një pun të keqe, kësë pas dëshirë me qenë me saj edhe me sti një distancë e jashtë zakonshme, një distancë shumë e lartë. Që kjo është qasja par duhet një retrospektiv, na duhet sonë të me marë një fletë o 4 me këshyrë që kemë bo gjatë vitit 2021. Normal, kështu me regull ishtë doshë nëryshe, po ta shina vuna, se me regull është na ishtë dosh me pas planifikimin. A për dini planifikimin? Na ishtë dosh në folder me pas një planifikim 2021 dhe që kem planifiku me bo. Edhe në fund vitit qyre tani që i ke realizu. Po në se ki planifikimin, do më thonë, s'ki që së është planifikimi. A ma shini, që është funksionan përëndimi këtu? Aja mërmenja që ka kon firma, kompani që se ka të planifikume që me bonis 2022. Mërni me men kur na kem shtetë sëd, jo individ mo, po dijet, shëshnia, shteti nuk e din që ka me bo me një anar. Shteti, këtë shteti se din që shka mu gjin me një anar. Edhe tani thuj na jenat prapametun, na nuk jenat prapametun, na jenat katastrof. Sepse, ende nuk figuran në trunin ton planifikimi, që duhet me bo na planifikimi, me planifiku. Kjo është qasja dytë të dashën lazni, një musliman sëd, gjithë qysh duhet me pas planifikim për 2022. A në via trasha, që planifikon ti me bo, për shambull, mas pari ju lutë në kështu si miki juve, me nebe një 2-3 libra, thuj që to kam i lexu gjatë vitit. Më janë një fletë atë, gjithë qysh një 2-3 libra me ledzu, të hapin trunin, të qelin mendjen, me ledzu, me pa tyrat, me pa punen, me pa planet me fmi, me pa planet e pushimit, prej tash me i vendus. Është qas, a dini që ka thonë, Allah i manu shumë Kur'an, ja ju hëlledina më në të tëkullah, u alë të ndhur nefsu me katë dëmet ligad. O ju që keni besu, keni dëro zotin, edhe me ndoni pak që këni me mbu nesër, që këni me parasit para Zotit nesër, ajeti Kuranit, Kuranin afton me mendu për nesër,
Kurani na fton mos me jetu aksidentalisht. Qatë qëtë jeta, qa keme bonesa, se di qysh të vendos, po këshyrim qa ka. Ska më najfar planifikimi. Pa planifikim, jeta shkon hoq. Që kjo është puna e parë e që du të me bosët retrospektiv për vitin që ka shku, edhe me fillu pak në kry planifikimi për vitin e ashëm. Qa janë planet tona? Të faljes, të fes, të angazhimit, për parimit, e kështu më ra. Një qasje tjetër që ofron feja jonë është që njëriu është grumbull ditësh. Do me thonë, ti jeni grumbull ditësh. Gjdo ditë që hiqet një copë e jotje. Hiqet një pjesë e jotje. Tash, nuk e di se cili e ka, a din që shim na jem grumbull ditësh. Për shumë, unë i kam grumbullin e ditëve të mija, ti e ki grumbull. Gjdo ditë që hiqet një copë e jotje. Për që ta ka thonë një dietar njëriu vdes gjdo ditë. Veç i des ka pak, vdes, gjdo dit vdes, ka pak, një dit i ka met si bataria, nishim full, 100%, do më thonë të e përdur, 99, 98, 97, 96, 95, kur di vjen 1% e kuqe, 1%, do më thonë, hargjot 1%, vdes, njëriu vdes gjdo dit ka pak, deri sa vjen momenti kur e ka vesh 1% edhe hargjot, edhe ndohet për i kësa jetë. Dhe më thonë, ideja është dhe dashëm lezen, shfrytëzojni gjdo moment. Meni stawahu jauma, hua magbun. Kujti barazohen dy dit njëta, aj është aj ka hup. Kujti barazohen dy dit njëta, aj ka hup. A është të dhe premte, nështë në shtune. Me bo me kone premtja dhe shtunja njët, ke hup, se ti jetu të shlajfit një venë. E shtunja gjithë qysh du të me pas diska ma shumë se e premtja. Nesra du të jam me ledzuja, me bo më të bo barabar dy dit, ti jetë të najtë një ven. A di që du me thonë najtë një ven? A ta ti jetë jenë të ecë. Në këtë botë s'ka status quo, këta thojnë status quo. Jo, si të nalesht ti jetë të shku të pushtë. S'po guzoj me thonë, kush i ka dy vitet njejta. Katastrofë, kush i ka dy vjet i ka të njejta. Asë një gjos ka bo. Dhe më thonë, 2022, ne, 2022, këtë njëti ka, asë ka punu gjonë, asë ka bu gjonë, këtë stagnim. Kjo është tani, do të jo me festu, jo me qitë petarda, do të me hi me i shumë dritat e me kajt, e më këpu të kajt, se ti veç ja ke njës me shku mrapa, ti jetë shku mrapa, nuk jetë shku për para, se tu kam barazu 2 vjetë. 2021, 2022 janë njëtë, nëse janë njëtë, i bjenë që si ki punë të mirë. Shumë faleminderit. Ade e pacit një vit mirë, Allahi ishala na i ka prano krejt punë të mira që e kemë bo, ishala na i falë punë të liga, o zot ishala këthilemi, po shpresoj gjithë 2022 të kemi qenë ma mirë, ma aktiv, ma gjallë, ma të lezushum, ma shumë fetarë,